juglindjet Shqipëris, ku turizmi bujtinave po gjen interes sidomos prej turistve të huaj. Zona që lidh Leskovikun me Korçën përfshin pasurinë natyrore që ka nisur të shfrytëzohen nga banorët vendas. Shërbimet që ofrohen lidhen jo vetëm me traditat e zonës, por edhe me forma të turizmit natyror dhe kulturor. Korrespondenti ynë Raimund Kola vizitoi fermën Sotira dhe përgatiti kronikën. Zonat juglindore të Shqipërisë kanë një pasuri të rrallë natyrore të ruajtur mirë dhe ende të pashfrytëzuar. Infrastruktura ende problematike rrugore, popullimi i pak dhe migracioni drejt vendeve fqinje ka bërë që zona e Leskovikut dhe Ersekës të ketë pak aktivitet ekonomik. Por banorët po krijojnë modele zhvillimi të njësive të vogla pritëse që u shërbejnë kryesisht turistëve të huaj. Farma Sotira është njëra prej tyre që nisi si një biznes i vogël për kultivimin e peshkut dhe tani është kthyer në një destinacion sidomos të turistëve të huaj. Erinda Hëna thot se së bashku me bashortin ngritën këtë fermë, nisur nga kushtet ideale të vendodhjes së saj. Sepse gjendet buzë rrugës nacionale dhe është komplet natyrale, është rrethuar nga gjendet mes të lëndine, është rrethuar nga pyje halor dhe frutor të ndryshëm, ka një burim me ujë të ftohtë dhe duke parë këto kushte ne kemi ngritur këtë fermën tonë të dashur. Erinda thot se disa vite më parë ngritën vaskat e peshkut dhe më pas një lokal i vogël u pasurua me shesh pushimet e vogla dhe vit pas viti shërbimet janë bërë edhe më komplekse. Ferma ka marrë emrin tradicional të zonës së Sotirës, por Erinda thot se emrit i është shtuar dhe pagëzimi që është bërë nga vetë turistët e huaj. Por duke hapur vaskat e para, si fillim është menduar që ne të krijonim disa vaska duke shitur peshk. Duke rritur kërkesat, ndërtuam tendat jashtë, edhe çdo vit, domethënë ka hedhur shtuar diçka e re. Erinda thotë se të gjitha prodhimet që shërbehen në fermë janë bio, të imta të rriten në një lëndin afër fermës, peshku trajtohet me ujë burimi dhe pa ushqim koncentrat dhe vera prodhohet nga vetë ferma. Ushqimi tradicional është i pëlqyer nga grupet e vizitorëve që ndalojnë buzë rrugës, që të çon në Ersek diku në kilometrin e 15 larg Leskovikut. Erinda thot se numri më i madh i vizitorëve është nga vendet jashtë Shqipërisë dhe periudha më intensive është ajo e verës dhe e vjeshtës, ku Erinda dhe bashorti nuk kanë kohë të marrin as frym. Këtu klientela më e madhe është e huaj. Ndaj dhe kjo quhet Farma Sotira. Sotira quhet Sotir sepse këtu ka qenë një fshat më përpara, para shumë vjetësh, që quhet Sotir. Dhe ne faktikisht ka ardhur emri i pagëzuar nga të huajt. Ne i thoshim Sotir, ata i thoshin Farm. Edhe e ngjitëm dhe doli Farma Sotira. Zonat juglindore të Shqipërisë kanë kushte mjaft të vlerësuara për të zhvilluar këto forma të turizmit natyror, të cilat mund të nxisin zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien e banorëve. Shumë prej komuniteteve të vogla po kthehen nga Greqia dhe krahas angazhimeve me frutikulturë, mund t'i kthejnë këto modele në shërbim të tyre. Për Zërin e Amerikës, nga Korça, Raimund Kola.